Jo, përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët te një lojë e re që thirret Mall Simulator. Është një lojë, një qendër tregtare e ki tonën, edhe ki shumë dyqane apo shoppinga që mund është, dhe me thonë që mund është me shti shumë kësi far dyqane brenda qendrës tregtare tonës, a din? Kështu që po duhet shumë e mirë. Mirë se erdhët, po thot, te Mall Simulator. Nise, po thot, mallin ton prej scratchit, zgjenoja edhe shti plot produkte edhe shërbime aty. Mund është, po thot, këtë qendër tregtare me shtim, po thot, për rroba, sport, teknologji, lojna për fëmijë, supermarket për me ble harç, kozmetike, kështu me radhë, shqipe, mos të lexoj krejt. Dhe i në to e po, shqipet e mia, se çfarë lezeti, oj, shifni, shifni, shifni natyra, bukur, ja ku është mall simulatori, shqipe, po i na brenda na, edhe i në to e po, kjo është qendra tregtare, shqipe, e madhe. Oh, shifni, shqipe, poska edhe toilet, a e dini këta toilete sikur në qendër tregtare që është Prishtina Mall, e ata, shqipe, që janë apo galeria e këta tjera të din që janë Albi Mall, shifne, sa furt, qendër tregtare, shqipe, tamon me banjo e me kësi sene, shife sa bukur, bro, shife ti këtu, po thot, duhesh me qitë shampon, këtu, po thot, muj edhe me lëviz këtu, ajnë të e po sa bukur, shife, shifne, a është për me gjujt në betorina, që sa bukur mund është gjithçka me lëviz këtu, shife këtu, po thot, letra toileti, u, këni për me dal jashtë, dhe me thonë kjo kja e meshkujve, kja e femnave, gjithashtu ka una tjetër, është dhoma e stafit këtu për me vendos paketa, edhe këtu ketë gjithashtu lifti për me shku nalt që shpo shihet, dhe kati i dytë, edhe nalt e kena kotin e dy, shqipeni, të e po dhe ju, nalt tash jashtë më duket po më thot me shkujt emrin, Mall Simulator, me shkujt emrin tash këtu, okej. Qështu po duket bukur, super, shqipe, a bozaj mall, edhe tash na i mirë presim ata që vinë këtu, mas po i po më thot me shku me hapë dyqanin ton të parë, dhe me thonë që tu, shqipe, pos mi me shita, ta shojmë një herë, alo s'po na qet, build a store. Ah, tash na mujna me zgjedh, shqipe, për çka po dojna me hap. Kena për rroba, për sport normal, për kësi lojna të fëmijëve, supermarket, shqipe, për me ble harç për shtëpi, kësi teknologji apo loj teknologji këtu, pastaj për loja, konzol, kozmetika për femna, pastiqeri, kafeteri, okej, e kështu me radhë. Na pe hap me të parën për rroba. Edhe ja, po e shini, shqipet e mia, e kena hap dyqanin. Për shife sa loje fort qenë ka, shqipe, inshallah nuk na po të bajat, po besoj një herë po më pëlqen. Po mujna, oh, qa bona? Ah, po mujshna me lon ku du une për mi tërhek ndoshta këta ma shumë. Pe lojna qëtu një herë. Pastaj kena tabletin këtu, edhe mush m'ja bo mall management, edhe kjo është dhe me thonë për cloth, për qëta rrobat, teshat, dhe me thonë, edhe duhesh me porosit, po thot. Okej, qëta mujna mi porosit mas pari, këta tjerat janë duhen licencë, shqipe. E na po porositim që si Lacoste. Me thonë, një kësi për porosit me një paket, edhe një paket që si, një paket që si, një paket që si, adin? Edhe i porositim pastaj, dhe me thonë, buy. Oh, s'kam parë, sa janë gjithsej? 1200 këtë kanë bon. Oh, që kje koka e shtrejt gjen gjek, oni atë pra, ta heki që të gjen gjekin, porositi vetëm qëta, okej. Tash kena lo senet e posh, u, sa fort. Shka merri, po thot, tash këta që të kanë ardhë, që ku kanë? I marrëm, edhe vendosi, po thot, që tu. U, sa fort, shifre sa cute. Okej, baby. Ta duhet, mas paj po më thot çmimet me ja vendos, më thënë pak, dhe me thonë, çmimi shqipe është 70 euro, dhe me thonë unë e kom ble 45 euro copën. 45 euro copën e kom bo, unë e muj m'ja rrit për 10%. Është pak, po muj që m'ja rrit sa dëna më normal, shqipe, që nuk ta lejon. Po pja bojna me in profit, shqipe, 40 39.7, okej? Ose jo, 41 euro me in profit. Ta shojmë a ko me funksionu kjo. Hape, po thot, dyqonin. Dhe ja, shqipet e mia, zyrtarisht Aulonti tash e ka hap dyqonin e ti. Shife kje dera që shpo ecë sa fort. Okej. Pe pres me shqipe një person. Personi parë, okej, pastaj kena edhe një tjetër është të ardhë. Ta shem se çka mujna me hap këtu nalt, shqipe, në to e po është kinemaja, mujna me hap, shqipe, një kinema, mujna me hap, shqipe, hamburger, me shit hamburgera, pastaj mujna me hap kozmetik për femna, kafeteri, për sushi, edhe këtu është banjoja. Oh, bro, shife sa fort e kam bo. Ta më një shopping mall, shqipe, ej. Që ke për me shku të kati dytë. Oh, bro, për një me po muj ke me shku, ha? Sa fort. Okej, ta shina të kati parë. Që, ky pas ka orë këtu? A që tu unë duhet tre majica i pas ka ble? Më shpak. Okej. Dhe me thonë sa mi ka dhonë ky? Mi ka dhonë, shqipe, 200 euro. Jo, 200 i pësën kushtu. Ky mi ka dhonë 255. Unë do të m'ja kthy 26 euro e 31 cent. Okej. Që erë tjetri, edhe këti, shqipe, ja bojna qështu. Fajmë shumë. Ja kthejna 24 e 54 cent. Ja ko i ki, zotni. Dhe sa qëtina punëtor, besoj që për punëtor, shqipe, e kena është pak këto është për WC-jat, mëjna me blej shampona, kësi asisene, këto është billboard, ok, postera, këto i kena maqinat për me shit Coca-Cola, u, sa fort. Për me dal në foto, pastaj ATM-n e kena kështu me radhë, këto i kena me qitë kamerat e sigurimit, këto i kena fatura, për punëtor, veç po du me di, shqipe, për punëtor, se ju e dini që pa punë, a, që, workers. Okej, dhe me thonë i kena, shqipe, edhe punëtor, ta mo për momentin një herë së në mujna. Ma i ca mo nuk pas, mja peshe, shqipe, sa puna është. Na tash duhet me i vendos aty. Ajo, duhet edhe një qisi sene me e ble, shqipe. Një qisi si varë se adin. Është pak a mujna që ne me qitë? U, edhe kënena po më shta me qitë. Atër, shqipe, 25 sekund blejt sopën, unë po du me i në profit, me shit, se po blejna, e vrejtet edhe ju, shqipe. 25 sekund blej, 58 po du me shit. Tani edhe kënena 40 e kom blej, unë e pe bëj me shit 69. Ose jo, 67. Okej. Ah, që me njerë erdh, kjo me blej. Opa. U, i në të po, shqipe, sa po shitën. Masi po shitën shumë veç të pak, shqipe, qkaj të blej unë e ma shpejt këtu. Oh, që, shqipe, po më isha me shti edhe një kësi cashier. Një, ah, që shtu mërë koka, më falni, shqipe, se tash e vrejta. Po duka me prej këtu, të cila po dën, edhe pastaj që ku i kje, produktet, furnitures, okej. Po mund është edhe me zmadhu. Bro, imagjinoni, shqipe, se sa dyqane i kam unë të ky qendra tregtare. Shifni sa i kam knena. E të se cila po mujke me zmadhu, bro, kuku sa puna, okej. Shqipe, ako mos e me bo like që ditëm të tregoni apo pëlqen loja, atë pro peshtina një punëtor të kaca dhe ja, shqipe, kjo ku është këtu. Shumë fort. Përderisa kjo, shqipe, është asi na t'ja blejna edhe një si varse me 300 euro. Ta porositmi, a ka ardhë, po. Edhe me vendos që tu offer. Që shto, që sa bukur edhe një që tu ko me qit. Ajtë se kena me zmëllu. Kjo është besoj për mi vendos, shqipe, këtu ata paketat, a den? E dhoma stafit. U ka kry, po thot, dita, a? Okej, mazi u ka kry dita, na mujna flip, ah, okej, qëto. Mirë është. U kry, shqipe, dita parë, tash na po shkojna te dita e dyta, bozaj mall. Tired of scanning barcodes, hire cashier. Po, këto vetëm sa e bona une, po më thë, shqipe, loja me shtini ja punëtor, gjo që unë punëtojnë vetëm sa e shtina. Na tash, shqipe, kena 366 euro, na mujna shpejt që tu t'i bëjna do pare, ti bëj do pare ta ble qëtë paketën, shqipe, me qësi e roba, shifnë që kjo, se është e shtrajt kjo. A din? Është e shtrajt. Du na me prit pak. Ajde ti bojna qata pare. Ah, çka s'pe blejnë? Ah, shumë e shtrajt, po thot. U, oni atë për, shqipe. Ja ulmi çmimin, bro, se me të vërtet ndoshta është e shtrajt. Që qëto mazi e kanë blet për të kaltën, atë e për të kalta i bjen që është mirë. A pe blen që kja? Po, që kja po blen. Okej, okay, la është të blej. U, ej, faleminderit. Respekt, a. Ma fort ai, ja. Thank you, thank you, thank you. U, shqipe, me të vërtet, dërgoni koment apo pëlqen, shqipe, që ka një lojë rrezikshme, bro. A din? Pse? Se pas ka shumë kësi dhe me thënë që mundesh me menaxhu ti. Pasi ta kryna këtë parën, mujna pastaj me shku knej, andej, anej. E okej. Sa pare i bon 524. Po pres mina, shqipe. I bojna qata paret për okej. A mujna mi bon? U, më duket 629 për sa? Oh, për 20 euro. Okej, s'kena qa me bon, shqipe, për ta blejna një kësi paket me si roba apo majica, bluza të portokalta. Po apet, a din çka po bëj? I porositi edhe që ta, shqipe, edhe që ta, okej. Edhe tash bese që kom me bon shumë pare, se po duhet me prit, kështu që, kështu që. Okej. Antar dikush, po. Ta shem se çka ka këtu poshtë. Këtu pas me edhe furniture që ata në me që e blejta. Dekorime mund është me qitë këtu. U, sa bukur. Pastaj punëtor, normal kjo që i bën restock. Ok, që kjo po më pëlqen edhe. Edhe expand. Të kena dhe licenca që i për mi ble, për me ble majica ma që trejta. Apo bluza, apo roba. Bro, qa po bën ky fustoni këtu, a jeni to e po? Ky fustoni shipe që ka qenë njerë trending që nuk e dish në çfarë ngjyrë ka. Dhe me thonë, 1000 euro po kushtoj ka me ble licencën për qëtu. Pastaj këto, këto, këto e me radhë kështu. Bro, pastaj kena këtu edhe shumë fort, shumë fort valla. E për me dash me hap na një dyqan tjetër shipe na duhet të me mrrin level. Na për momentin e kemi level 1 këtë dyqanin, e qendër tregtare, më falni. Na duhet me punu, thjesht kime shit derisa të hypëm level. A më shumë janë të blej, a? Oh. Ajde, ajde edhe pak, ajde pak. Bro, që ta kërkush s'pi blejmë be. Ajde t'ja uli çmimin edhe pak. Ha, tash besoj që blejnë. Ha, 696. Ata shipe na besoj që mujnë tash me i blej që to që kushtojnë 650. Shak, mos po muj me blej edhe që to me 200? Jo. I blejna shipe se që kjo është ma e shtrenjta. Oh, sa shumë? Oh. Tina, dhe me thonë 65 po kushton një, ape blen? Po, vetëm një e blejti. Oh, që kjo shipe shumë e shtrenjtë është jene to e po, bro. Që edhe ky po blen. Hey, hey, hey. Oh, zemrën, respekt. Oh, që sa pare t'jem t'i bo atje naltë të shipe. Ajnë to e vrejt, bro. Ka 121 për kësi. Po normal, o bro, se që sa e kom që çmimin. 65 se kom blej, 121 shes. Normal, kjo në tregti. Po t'ja rritja edhe pak çmimi shipe. Tash ape blin. Ah, ja, shumë e shtrenjtë. Oni atë pra t'ja ul mi shipe, që tash është mirë. Po kam qef një të blen që ky, ja nisi me shit edhe që qëtu edhe qësi. Ha. Që edhe një kur ta blen, jo. Vetëm ka një pe blen shipe qësi, se shumë e shtrenjtë adin. Ama më duhet bro me ble edhe një kësi, edhe një qësi me ble. Qashtu, edhe mi lon që qëtu. Qashtu. E tash, më janë nis edhe një qësi me ble ulse, është pak a muj me lëviz këto. A den, t'janë dësh, jo, ja bëjna pak si kështu, okej, tash është bukur. Tani s'mi na me ble shipe tash një kësi rroba tjera, 225. Desa ti bëj do pare shipe edhe ble licencën e re, pastaj 1000 euro desa ti bëj. Kështu. Oh, po muj ke këtu me vendos plot majica, a? Oh! Në ku menu shipe se vetëm një majic bën të qike tavolina me qitë. U kry dita. Ta nismi ditën e re. Ti bojna shipe miliona të kjo loja. Njëherë është fillimi, po kene me po ta ulonte edhe pak ku ka me shku. Ok, level 2! Shipet e mija level 2! Tash mujna me hap dyqanin ton të dytë. Qe, na u ka hap shipe i dyti, por boll neve, edhe po më thot tash loja cilën po dan me hap. Ajo, cilën jo, po me ren po shkojka. Me thonë kja për sport, që na duhen neve 1000 euro. Okej, ate po pres me pro deri sa të vjen dikush. A kom hap mër? Oh, close it. Open, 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 let's go, let's go, hajdni, hajdni. Ti bleju në pra një, vesh pak. Një dy qesi majica, bluza, dy paketa. Ti vendosi qëtu. Kështu. Okej, ta mushi këto, 27, ta bëjna 33, shipe. Kjo, 31, a? Jo, që kaq se nuk po blejnë. Kështu shipe se nuk po blejnë. Kjo është mirë. Edhe kjo është mirë, okej. Kjo edhe kësi bluza janë të blej shumë, a? Dhe jena ofër shipe për mi bon 1000. Kështu që po presmi. Besoj se me që të burrin i bojna. Ajde. Po, e kena bon shipe, tash na shkojna me hop këtu marketin e sportit. Dhe ja shipe sa bukur po duket bro, s'po muj me besu pasha zotin. Black Friday edhe një trale shipe, është Black Friday në këtë muj. Qyre sa bukur o bro. Ha, sa cute e, okej. Tash na mujna shipe me shku këtu të sport edhe mujna me shit topa. E, të volejbollit, futbollit. Tan, amo një herë po kam qef me shti një punëtor shipe. Okej. Ose jo, mërë muj une një herë vetë me shit, okej? Une muj me shit edhe. Atër t'ja nis me vesh pak diçka topat futbollit me shit, edhe të volejbollit. Gjithë se jenë bon 720 euro, u, për pak s'muj. Ah, tash muj. Okej. Marrmi edhe t'i gjujna që të topat. Edhe këta. T'i lojna. Ah. Okej, mirë është. Ja bojna çmimin 41 me i në profit. Edhe kënina ja bojna me i në profit. Sa me i në profit? 41 edhe këni, okej? Tash po presmi. Qysh se ja ka nis me ardhë, shqipe. Shifni jashtë, bro, shifni, shifni. Qendra tregtare. A ka këtu, u, ja ka nis, shqipe, rrobat, janë të mungu, bro, shumë janë të bler rroba. Vetëm pak, shqipe, shumë janë të bler rroba, bro. Më duhet që si me ble. 650, hajde. Hajde ma shpejt. Bro, më duhet sa ma shpejt me rrit licencën. Edhe 125 që si sa ma shpejt. Se po dëjnë shumë, ekstrem shumë po dëjnë, a? Hajde, hajde, blini, blini, hajde edhe këni na po blini. Inshallah blin që ky. Okej, e blejti një kësi top futbollit. E vetëm një top, a? O, ky me kartel po do. Aha. 106 508. Ha. Faleminderit. Okej, ky. Edhe ky me kartela. 106. Po bo mërë. Oh, që mërë se kum pa, më falni be, shqipe. Se kum pa i që, bro. Ku sa po blej në bro kësa topat e shtrajnë. Ama më duket vesh me kartela këtu. Unë fshabe me shti një punëtor këni, na më shtrajnë to, bro. Shtrajnë, shqipe, këni na 1500, o, bro. A u kry dita, a? Ku sa shpejt. Që më këta alo po vinë edhe pse u kry dita? Ky ku po s'ka shku në WC, shqipe, ky sa fort, a? Për të që ke vajza një të blen edhe që edhe ky mërë. Bro, pse unë kam nevoj me mbyll ora 10 i mromjes, po s'ka lidhje. Do të thotë që ta mi prit desa ta kryn. Ah, shqipe, shumë fort, ko mu bo, ah, po valla, ekstrem bukur. Hajde po presme. Okej, vesh një tape pas ke bleja. Ah, këto vesh me kartel. 96 08 96, a vesh 8, a? Okej. 1000 kena bo. Që mërë dhe ky po vjen me ble. Që ta që pas ka njetë ku kanë shqipe pi djeshit. Edhe që pas kanë shku në WC. Pas kanë njetë, a din? Atë mërë bli ma shumë, bli mërë plët topa bli. Bro, qa keme e bon vesh me një tap? 08, okej. Atër është mirë tash me nis ditën e re. Se mos bese që vin next day. Ta shem tash sa level jena, më duket edhe pak na duhen për level. Me hyp level left or right corridor, upper or lower, you can build your stores wherever you want. Mund është po thot dyqanet me i çfarë dyqanet dën ti, mund është po thot ku dën me i vendos. A din? Mund është ku dën me i vendos po thot. Okej. Okay. lidhe shqipe, na pja bojna qysh ti shojmë, a din? Vetëm pak që tu ka aloksi, po kam qef, shqipe, që ne na me shtini punëtor tani vesh me porosit, a din? Do me thonë, vesh pak mos muj me marr kredi be, a din, se pastaj e paguaj, që bonka? Ti marr, shqipe, 5000 euro kredi, pastaj, okej. I morra, shqipe, 5000 euro kredi, e tash, a din, normal, shqipe, kredia njëtë, o bro, të nimon, a din, edhe pse e pagun pak ma shumë, s'ka lidhje kryesore, po të nimon, a din, që ajo është esenca krejt. Tash na e shtina një punëtor, nice, e tash këtu blejna, e më fali, me blej, shqipe, licencën e re këtu tash te kjo. Vesh pak produkte, edhe blejna, shqipe, licencën e re, tash shesim edhe gjinse, edhe kësi Dubai Beauty, qështu. Ta bojna, ta blejna licencën e re edhe knina te Sports Marketi. Oh, sa shtrajnë knina koka. Me shit kësi, shqipe, këpuca, patika, ah, shtrajnë valla. Ti bojna se s'po du, shqipe, mjarë gjuparët kitë këtu, po ti blej këtu dhe me thonë topat basketbollit. Që më pas na do pati kemi blej. Ha, edhe, qësi. Okej, edhe një qësi. Gjithsej 2000 euro, okej. Nuk ka shumë. Ja vendos me qëtu, shqipe, këta topat e basketbollit. Ta patikat që qëtu. Edhe këta patikat e tjera që aty. O, pret mërti. Pret me se du të me ta rrit çmimin. Do të me ta rrit çmimin pak. Okej. U pa dën ti me qa çmimi ble, a? Po pa dën ti me qa çmimi ble. 100 mishit, ja valla. 121, qështo? Tash kënena Clothing store. E kena ble tash të blena shqipe qëta të rejat. Dhe me thonë gjinse, gjaket edhe një maicë të Dubait apo bluz. Gjithsej 2700 euro. Mirë po mu më duhet tash me ble edhe kësi tavolin. Një 300 euro një kësi. Okej. Ta vendos me edhe ta lojna që qëtu. Kështu. Full u mush, perfekt. Edhe këni. Edhe qëtu. Ashtu. Çmimin ja bojna 170. Këtu ja bojna kështu. Edhe këtu kështu, okej. U vesh kënejna ta shëntuar me ble. Që më i blejti patikat ky këtë, ku ku? A shumë po bleni që si patika ju, a? Që, bro. Mazi po bleni shumë. A, 1600, po fix. Mazi po bleni shumë. Që? Okej, mirë është. Edhe këto. Që? Okej, kështu. Hajde, hajde, 460. Hajde, hajde, blini, blini. Kështu. Që më bro kënena kërkush sot të ardhë. Shumë pak janë të orë kënena i shqipa. Njerë vishin shumë, o bro. Blej edhe që si majca tjera. Kështu. Se po blejnë edhe kësi. Ashtu. Ashtu. Edhe këto, ta mushim. Edhe këto. Okej. I mushim shqipe qështu me majica se po blejnë. Amo, këtu shumë pak po vinë tash kënena. Nashta që qele e rej kinë se shqipe kja din. Po din edhe këta qysh. Unë pëlqen bro që shqipe se kam bo që të loj shqipe. Të qysh e din po ka shumë edhe si që ta që pëqesin posterat si reklamim, a din reklam që po bëjnë, shumë bukur të qyshë, a din shumë realistike. Tash janë nisën me ble edhe kënej. O bro, tash më kujtu, po ne me këto qendër tregtare, është qendra tregtare, a keni po shqipe një trale, une ose ju ose kush do, në qendër tregtare kur shkojnë me ble për shembull këtu, dalin pi këtu, in edhe këtu. Dalin pi këtu, in këtu. Për që ato është qendra tregtare. E për që ato këta që po in këtu, po shkojnë këtu. Këta që po in këtu, po shkojnë këtu. Qyre sa parë janë të bo, 2600, shqipët e mia. A jeni gati, bro? A jeni gati shqipët se po do me ble e, kësi farë një që si shelf po do me ble për këtu te qëtu një shelf ma të bukur ta vendosi është pak ta vendosi shelfin qëtu. Okej, se pastaj e zmadhoj. Edhe tash na po do me ble licencën e re. A, 3000 euro ku ka. 3000 euro ku ka, më pas ka majica të forta. Apo, kësi. Ajde, të presim shqipe 3000 euro. Ajde 3000, 3000, 3000. Ajde ma shpejt. Edhe pak. Edhe pak, edhe pak, bro, edhe pak. Dhe i bom shqipet e mia na tash mujna me ble. Ajo, level 3, po duk na me pos gjithashtu këtë. Okej, unë atë pro po shkojna këtu me hop licencën, pra. Që? Okej. Okay. Na hop licencën, po gjithashtu na duhet edhe furnitures me vendos. Ta marrmi një që si furniture. Ta blejna. Çka më s'kam pare? A 2000 po kushtoj ka kjo, a? A ne s'pe du që ton? Po pe du që ton. Qështo? Okej. Pe vendos me ka që kjo una. Edhe pe vendos me qëtu. Se qëtu e bëj ren pastaj. Ajde, ajde, ma shpejt. A, u ka kryt dita që shpo shihet. Po ti presmi këta një herë derisa shkajnë. Dhe po du që be. Që më sa po shitën kësi. Ko gja shumë janë të shit, bro. Ta presëm me qëton. Edhe bro, me nëzis po pres shqipe me këshyre dhe dyqanet e tjerë që kanë me shit, imagjinoni shqipe, kur t'ja nismi me shit kompjutera, PlayStation, e kësi sene, bro, shumë fort. Okej, u kryt dita, edhe pja bojna qështu, e nismi ditën e re, qyrej, 10.000 shqipe kum pas të ardhura, në qatë ditë. Po, mërë kjo? 192 qka? 192 euro i morra pi qëtu. Po qka unë kjo mërë? Okej, nuk e di shqipe qonë që ky sen. Oh, që 192. Nuk e di kush janë qëta që po më japi 192, jo bro. Mos janë bakshish, jo be bakshish, s'po di. Nashta reklam online apo nuk e di shqipe qonë. Ama po më japin, mirë është. Atëre kena 1100 euro. Mall leveli shqipe është një herë alo nuk është 3 të treshi. Vesh pak unë me kena edhe asi mërë. Që kena marrë shqipe kredi. Edhe 3 ditë ki afat për mja pagu, po thot. Ku, mos mja pagu, qka bëhet? Mos mja pagu, qka bëhet? Oh my God, okej. Edhe 5300 kena mja këthy. Ka, okej. Du na mi bon shqipe shpejt do pare, bro, ma shpejt, bësh pak, bësh pak. Shqipe të mija qkojna këtu te Sports Marketi edhe të blejna sene të shtrajnta. Ti blejna qëto shqipe këto që lujnë futboll, kësi tjera, edhe qëto gjashin. Qështu. Ajde shqipe të bojna pare me që si shpejt, okej? Ma shpejt, ma shpejt. Çmimi. Çka më shumë shtrajt? Bli më që aty se pa të rrejshë plaka gojas. Te pa më tregat më shumë shtrajt. Hajtë mërë se kena je në krizë. Në krizë jena vllashka. Hajtë se ki pare ti. Hajt, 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 hajt. Ila, u, qeksi. Këta shqipe duhet, këta janë kopaçka që shtiren këto që lun futboll. Tasha apo blejna një kopaçka, apo mja ul çmimin. Ja, t'ja uli se shumë shtrajt, ha? Që, mirë tash. E, ti vajz? Që, kjo vajza ka ble qasi, ej, ta zemër, faleminderit, ha? E respekt dhe bafun. Respekt. Respekt, respekt. Shqipet e mija, është pak licencën kënina, kjo është për asi. The clothing store apet këtu s'mujnë duket. Licencën s'un muj me asi. Sa është shumë shtajnë duhet level 3. Me dash me zgjenu duhet 4500, a? Okej. Okej, po pres mi. Mo, qka ka posti të shka këtu mërë? Bill Rents. Kuku. Fatura e rrymës. Faktura e rrymës, e rrymës, e rrymës. Kuku. Kjo edhe qeroja e. Ah, tash, o shipe, tash mu kujtu mu që është që kjo. Ndokët mos është qeron që po ma pagujnë këta. Jo, mërë. Jo. Nuk e di, nuk e di. Okej, shipe ozë jena për me hyp level 3. Që mërë biznismenat ka ardhë biznes. Që vje biznismenit shipe sa porët ndori ka. U, duna me blija si që tu. Amo i kam 3 dita fat për. Tu kena edhe kamera. E për shka kamerat? U ku, shipe. Po mu i ka me t'hinjë edhe naj hajnë ndokët që shpëshijet. Tu mujna me bo design. Mujna me bo mall design, okej. Me dash me hap një të ri duhet level 3, a? Okej. Atër, blejna shipe që tu ala se që to shumë po shitën. Të blejna apet që si. Si të blejna, pas të qkojna knej. Të blejna që si 2. Që si 5100, a? Okej. Jo, 5100 edhe që kjo sa po bëjnë gjithsej 6000 fix. Ah. Çka mër? U 14 euro veç po më duhet. Hajde be dikush një të blen për 14 euro më shpejt. Hajde dikush për 14 euro një të blen. Bleni mër dikush? Ku kërkush s'ko ka ku s'ka as çka me ble? Oh, thot. Oh, çka on të ndodh më shqipe kështu? Shqipët e mia, qa on të ndodh? Ta o lonti dyqanin thot. Thot pa shafa majla thot. Okej, ma shpejt. Që aty të lanë gjinsët. E qes me gjinseve çmimin, qështo. Okej. Pastaj kësi tjera. Këtyne çmimin qështo. Edhe këtyne qështo çmimin qështo. Okej. Tash është mirë. A mos janë të ardhë be diçka? Hajde, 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 hajde ma shpejt. Hajde ma shpejt se më gati për me mrri. Gati jam për me mrri shipe level 3. I kena bo 4100 shipe, kom shty pak videon. Tash me nis ditës rej, amo. A, sa shumë janë të blej shipe, shifne, shifne. Ashtu që ashtu blini, blini, blini. Blini plot. Se pastaj shipe në të ardhmen do i blej edhe ata që janë restocker, a din? Ata që mi rimbushin këtu ata punëtorët. E une, kur të kam pastaj shumë dyqane vetëm i blej kështu, ata i rënditin aty krejt, veç çmimin shka ja vendosi unë edhe. Shumë po blejnë që si patika shifni sa shumë shipe. Shumë, shumë, shumë mirë është të bo. Po më pëlqen. Oh, level 3! Shipe level 3 kena yp. Oh, mujna me hap tash këto, mujna me hap edhe gjashtu kena shumë sene me bo për level 3 shipe. Tash dita re po ja niska. U, hajde t'i pres me qëta një të më pagujnë. Dubai shët po thot shumë e shtrejt është. O në qepra, ja ula çmimi pak. Dhe me thonë dikush po ble, dikujt pi do këtë shtrejt. Okej. Pres me që tonin ta pagun edhe na shipe pe kryna ditën. U kry dita. Ja bojna qështu. Edhe, shqipët e mia, unë e muj mi ju thonë juve shumë faleminderit që keni shiku di që tu video. Në qoftë se ju ka pëlqy, shqipët e mia, kjo loja, ko mos i këtë komente me më thonë, po ta u lënë vazhdoje, merri krejt dyqanet e tjerë çka jena. Edhe veç që to po du me ditë për juve edhe kry krejt lojën komplet që është. Edhe, kështu që like, comment, subscribe. Bye bye.